Mirë, dhe pikrisht për të folur për zhvillimet brenda Partisë Demokratike, është bashkuar me mua në studio zoti Fitim Zekthi, antar i kryesisë së kësaj partie. Mirë se erdhët. Kënaqësi që ju kam në studio sot. Sigurisht që vini pas zhvillimeve tepër të rëndësishme, por edhe atyre që priten sepse pas ditë do të keni edhe një mbledhje kryesie. Nga kuvendi i ndjeshëm, i përmbushi pritshmëritë tuaja si nga pikpamja e pjesëmarrjes, por edhe nga vendimarrja pra dhe ndryshimi ndërsi i statutit. Padyshim, ishte një përpjekje gjatë gjithë muajit gusht për të formuluar, formësuar, ngjizur dhe dhënë formë një statuti të ri të Partisë Demokratike dhe një partie me të vërtet demokratike dhe të qendrës djath konservatore ku këto vlera të mishërohen realisht në parti dhe në këtë kuptim puna një mujore për përgatitjen e statutit, diskutimet e gjëra dhe të gjata që janë bërë, pjesëmarrja e djeshme e jashtëzakonshme, e përmbushën plotësisht dhe besoj se sot jemi në pikën ku mund të themi që pak në gjykimin tim, kemi për herë të parë në Shqipëri një parti qartësisht me piketa ideologjike të dukshme, të verifikueshme, të prekshme për gjithë kënd. Pra kemi një parti demokratike ku ideologjia e qartë, djathtë, mbrojtja e lirisë, mbrojtja e pronës, mbrojtja e lirisë fetare, mbrojtja e lirisë ekonomike, mbrojtja e lirive individuale, dënimi i krimeve të komunizmit, respekti për vujtjet e atyre që u persekutuan, u përndoqën apo u vranë nga komunizmi, mbrojtja e vlerave qendrore konservatore që kanë të bëjnë me përgjegjësime të tilla si burri, gruaja, familja, fëmijët. Pra kemi një për herë të parë në Shqipëri kemi një parti tërësisht të djathtë konservatore e cila i ka këto vlera jo sepse i gjen si një mënyrë për të bërë propagandë, por i ka këto vlera sepse përpiqet të bartë. Ajo nga çfarë ka vujtë Shqipëria në gjithë këto vite, por pas shumë vujtje të tjera, është në fakti që ka patur dhe ka politikanë dhe parti, struktura politike dhe struktura njerëzore, të cilat kanë përdorur çdo lloj ideje që u vjen me natyrë, sepse atyre nuk ju intereson asnjë ide dhe asnjë piketë politike dhe ideologjike. Nuk i përfshin te statutin më parshëm, gjithashtu. I përfshin në mënyrë të paqartë. Partia Demokratike dhe partitë tjera në Shqipëri kanë përdorur idenë që ju duaj në momentin që ju duaj. Pra, si më thon, fusin dorë në një thes të madh me pikpamje dhe merrin pikpamjen që ju duaj. Sot një pikpamje e majt, nëse një pikpamje e djathtë. Për një gjë konservator, për një gjë liberal, për një gjë ultraliberal, për një gjë komunist. Diku shahi vaska e arit, diku lavdëroi taksa e shesht, diku mbroj taksa progresive, diku shahi taksa, po themi, pra tani ka piketa të qarta. Pra për mendimin tim, të paktën për mendimin tim. Shikoni, çështja e ideve është themelore për një parti. Sepse ku kjo parti këto ide i ka qendrore dhe i bardh në të vërtet, ajo ka një arsye pse ekziston. Qose dikush nuk ka ide, për çfarë merr në politikë? Merret me politikë për interesin personal. Qose ti ke disa ide, të paktën ti mund të kërkosh llogari, sepse qofse je djatë, thotë ke një vokacion, pra je formësuar si i tillë, partia është formësuar si i tillë. Në këtë kuptim, këto pikpamje të djatha, konservatore, pra për qeverinë e kufizuar, për qeverinë e kontrolluar, për mbrojtjen e pronës, për mbrojtjen e familjes, për mbrojtjen e fëmijëve, apo për mbrojtjen e lirisë fetare, është shumë e rëndësishme, se ne kemi pasur Partinë Demokratike ku gjysma shante kishën dhe xhamin, apo pra vazhdimisht nuk ka pasur një respekt të thellë, të qartë, të brendësuar, të internalizuar për këto vlera. Tani kemi këto janë reflektuar edhe në vijimësi në statut. Pra, statuti i ri ka kufizuar kompetencat e kryetarit të Partisë Demokratike, pra kryetari i Partisë Demokratike nuk ka më kompetencat që kishte, ka më pak kompetenca, ka marrë më shumë kompetenca kryesia dhe Këshilli Kombëtar, si dy organe kolegjiale, njëra ekzekutive dhe tjetra legislative, ka marrë më shumë kompetenca struktura e partisë, degët e partisë, komitetet e partive në përqarqje, dhe është kufizuar dhe është shnurruar një sekretariat teknik siç duhet të jetë, që është sekretariati i partisë, pra sekretariati i partisë është një organizim burokratik që nuk mund të propozojë dhe nuk mund të marrë vendime politike, nuk mund të propozojë fare vendime, thjesht vetë ekzekuton vendime. Pra, kemi ndarje të qartë tani në gjykimin tim, të pushtetit, balancim të qartë pushtetit dhe kufizim të qartë pushtetit që është një nga pikat themelore të djathës. Dakor, ky është një kuvend në fakt që vjen jo me pak kundërshtim brenda le të themi, brenda jush, sepse po edhe pas ti sepse zoti Bardhi ka paralajmëruar sot një mbledhje me deputetët opozitarë. E ka thirrur si kryetar grupi, ndërkohë dje kuvendi e shkarkoi. Shikoni këtë si një sfidë që po i bën kuvendit zoti Bardhi? Gjëja e parë që duhet të them është që nuk kuvendi nuk ka shkarkuar asnjëri dje.
Ata që pretendojnë që janë shkarkuar dinja kuvendin, nuk kanë kuptuar kuvendin, apo nuk kuptojnë logikën politike, apo logikën se si funksionon një vendimare politike, apo një legislacion i caktuar. Dje kuvendi ka miratuar ndryshime statutore. Edhe ndryshime statutore e diçka e ligjshme, e drejt ekskluzive e kuvendit të një partije, në krast e partijës demokratike. Praktikisht, zoti Bardhi s'ka më kompetencat e një kryetari grupi. Me zgjedhjen që ka bërë dje, kuvendi partijës demokratike, që ka zgjedhur këshillëri kombëtar, ka shkarkuar i bie 400 antar këshillit kombëtar, apo kështu i bie, po nuk është kështu. Ato janë procedura normale, politike. Sa i takon faktit që kryetari grupi parlamentar do të jetë kryetari i Partisë Demokratike, unë besoj që kjo është një korrigjim, është një rregullim, është një gjë e mirë që ndodh. Nuk ekzistojnë, e keni parë ju parlamentin britanik, House of Commons, kryetari i partisë laboriste, në opozit, Keir Starmer, është ai që drejton grupin e vet parlamentar. E keni parë ju partinë Cinque Stelle në Itali? Ky është modeli që është ndjekur pranë që dhe zoti Bashat marri këtë edhe këtë. Unë mendoj që është rregullim. Nuk është puna se është ndjekur ky model. Është ndjekur një logjikë saktë. Në përgjithësi në Shqipëri, partitë politike kanë ndjekur atë që ju duket atyre më e mirë në momentin e tyre, por nuk kanë ndjekur ndonjë parim. Kjo është fatikësia kombëtare. Thashë një herë, dikut majt, dikut djat, dikut kuq, dikut zi, sepse kjo na duhet ne. Për diçka e bëjmë kështu për çfarë? Jo. Parimi është ky. Kryetari i partisë në opozit drejton grupin parlamentar. Kur partia është në pushtet, ky kryetar drejton qeverinë. Pra, është ndjekur kjo lloj logjike dhe kështu duhet të jetë, besmira. Nuk mund të jetë me aberracione që kryetari lë njërin ky bën sikur drejton. Kjo është gjëja e parë, pra nuk është shkarkuar zoti Bardhi nga asgjë. Po, dakord. Por e para e dyta. Nitim me këtë mbledhje që ka thënë zoti Bardhi, duhet të them diçka. Unë kam konstatuar për disa kohësh që në mbledhjen e kryesisë kur u bë një debat zoti Bardhi iku nga mbledhja, nuk u kthye më në kryesinë e Partisë Demokratike, që zoti Bardhi ka hyrë në një procede shumë kreative, me thënë drejtën, pa logjikshme politike. Për herë të parë në historinë e botës unë dëgjoj që kur dikush nuk bie dakord me diçka, kur dikush thot o kjo që them unë o bjerë vdes dhe unë iki nga kjo gjë, unë verë që kjo gjë po institucionalizohet me zotin Bardhi. Dhe ai tani ka filluar një procede, sikur sa thash, kreative, jo logjike, politike, ku sa jo mbledhje dhe bën mbledhje, sikur ky të ketë skeptrin e të vërtetës absolute në botë. Thelbi i demokracisë, thelbi i politikës, po thelbi i komunikimit njerëzor është që njerëzit janë të gabueshëm, njerëzit nuk mund të mendojnë kur vërtet absolute edhe të vërteta siperore. E para e dyta, njerëzit duhet të respektojnë institucionet, nuk mund të bëjnë njerëzit gjëra që ju teket atyre. Sa do të them me këtë gjë? Po, edhe kur ka një qëllim të njëjtë me atë që ka zoti Bardhi para disa kohësh zoti Bardhi tha do të thrasim mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Kur dihet botërisht që sekretari i përgjithshëm nuk merr dot vendime, nuk merr dot vendime sepse është një strukturë ekzekutive, nuk ka si të drejtë. E thirri. Çfarë mbledh e thirri? U fut në një derë, mbylli derën dhe tha mblodha online, mora këto vendime. Që është një gjë absurde, e palogjikshme, e pa dëgjuar ndonjëherë në faqe të botës, edhe nuk mund të ketë kurrë kjo preokupacion politik për njerëzit e tjerë. Por për fatin tonë keq Shqipëri këto shkaktojnë preokupacione politike. E dyta, tani thotë që po thrasim mbledhje të deputetëve të opozitës. Nga cili pozicion? Nga cili tagër? Ai thotë si kryetari i grupit. Okej, ai thotë kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, thotë Bardhi. Un po jap benefit of the doubt ju dhe zotit Bardhi që nuk e meriton, megjithatë po e themi që është kështu, që ai është kryetari i grupit parlamentar, që ndonse nuk është. Si e thrasa kryetari i grupit parlamentar të një të partisë A, mbledhjen e deputetëve të partive të tjera. Ç'u kuptimi ka? Ku është logjika këtu? Se nëse do bëjmë një strategji të tëra partitë të opozitës, se si do qasemi ndaj këtij akti politik të qeverisë apo ndaj tërësisë akteve politike të qeverisë, këtë gjë bën kryetarët e partive. Dini ju në një vend në botë ku kryetari i grupit thret deputetët e gjitha partive të tjera? Kjo është një aberracion logjik. Por e tha zoti Bardhi ka hyrë prej kohësh në një absurditet veprimesh, në një mungesë totale logjike dhe bën veprime plotësisht palogjikshme. Unë e di që nga pikpamja njerëzore dhe nga pikpamja politike, njerëzit janë të pajisur me të drejtën për të bërë veprime palogjikshme. Sigurisht. Në vitet 90, një teoricien i madh amerikan, Cassandra Stein, kur po merrej me elaborimin dhe me hartimin e teksteve të Evropës lindore për të bërë tekste të mira politike dhe juridike që të përshtateshin me zhvillimet e reja, kur dikush i tha në Ukrainë që duhet të themi që në pikën A nuk lejohet të flasim gjëra të marra, ai tha jo. Thelbi i demokracisë është njerëzit mund të flasin dhe gjëra të marra. Pra unë kuptoj lirinë e zotit Bardhi për të bërë veprime të palogjikshme dhe absurde. Por këto veprime logjike dhe absurde nuk mund të jenë veprime politike që kanë të bëjnë me opozitën apo kanë të bëjnë me në një përpjekje për të rregulluar. Pra po thoni kjo gjë që po bën është jashtë tagrit. Është gjë kot, është gjë kot. Edhe bëhet vetëm për një arsye,
që të legjitimoj lëvizjen politike të foltorës. E nuk ka kuptim tjetër, ai do të ishte shumë i ndershëm dhe shumë i sinqert, po ta bënte thoshte, ftoj zotin Berisha në diskutim për këtë punë. S'ka kuptim të bëthoj, ftoj deputetët opozitës. Ftoj zotin Berisha. Edhe kjo sado absurde, sado e palogjikshme, është më e logjikshme se sa thush po ftoj gjithë deputetët opozitës. Këtë janë përpjekje, shikoni. Politika në Shqipëri ka vënë gjithmonë nga shumë gjëra, sigurisht se po e themi në këtë bisedë, gjëja kryesore dhe kjo është e mësuar bashkë, është inkonsistenca dhe inkoherenca. Sot thash zgjidhni parimin A, nesër zgjidhni parimin B. Sot zgjidhni parimin D, pastaj se parimin C. Sot jemi të majtë, nesër jemi të djathtë. Për këtë jemi liberal, për këtë jemi konservator. Edhe në lidhje me qendrimin politike. Sot un kam të qendrim për zotin Berisha, nesër kam një qendrim tjetër, pastaj se qendrim tjetër. Pra, thot në një komedi amerikane Groucho Marx thot i thot dikujt, "Këto janë parimet e mia." Po nëse nuk i do, un kam edhe parime të tjera. Dakor, pra, po jemi në pikën ku këta ofrojnë për ditë një parim të ri, i cili mohon parimin e djeshëm. Edhe ky është thelbi i konsistencës dhe ky është thelbi një politike të keqe. Ço do të kuptosh dikë, nëse ka apo jo lidhje me politikën e drejtë dhe të mirë, shiko, a është apo jo konsistent, është apo jo koherent. Po, përse... Sa më shumë inkonsistent, sa më shumë inkoherent, aq më politikan i keq është ai dhe aq më dëm i bën ai vendi. Tani, për sa i përket kompetencave të kryetarit të grupit, për zotin Basha krijohet ndonjë lloj gërçi, për shembull, nëse nesër nuk do ishte deputet, se zoti Basha ka qenë kryetari i Partisë Demokratike edhe kur ka qenë kryetar bashkie, për shembull. Në të ardhmen krijohet ndonjë gërç? Unë nuk besoj gjatë kohës që ka qenë kryetar partie, kryetar bashkie dhe nuk drejton dot nuk ishte fare në parlament, ai ka qenë ajo një aberracion. Pra domethënë kryetari i partisë nuk është parlament, është një nonsens. Po në Shqipëri ndodhin këto gjëra. Kjo ka ndodhur Zoe Drama në vitin 2005 deri në pra Shqipëria ka prodhuar gjithmonë absurditete. Unë po them edhe herë, po përpiqemi të ta fusim aq sa mundemi. Brenda një konturi normal logjik politikën. Aq sa mundemi, mund mos bëjmë asnjë gjë. Mund të të dështojmë. Por kjo pikë është e drejtë, është logjikisht të bëhet brenda parimeve. Nuk mund të bëhet politika kështu tash. Kryetari i partisë, kryetari bashkies, bëhet kryetar. Hiqet tani cakton dikë si kryetar. Jo, mund të kryetari i partisë në opozitë, ai drejton grupin parlamentar, pse çfarë do drejtojë ai tjetër? Politika në parlament do bëhet. Ata deputetë janë 2, 3, 7, 200, 2000 dhe i drejton kryetari i partisë opozitë. Kurse kur ka pushtetin është kryeministri, nuk ka nevojë drejtoj grupin do drejtoj dikë tjetër. Dhe në kuvend morën pjesë jo më shumë se 10 deputet pra të Partisë Demokratike. Mund të themi që Partia Demokratike është forca më e madhe opozitare me këtë numër. Kjo nuk diskutohet, jetë forca më e madhe opozitare si Parti Demokratike në tërësinë duke menduar elektoratin e saj. Por unë e pranoj, unë të paktën e pranoj që lëvizja e foltorës është një faktor politik i fuqishëm në opozitë. Kjo nuk mund diskutohet. Por mua lëvizja e foltorës është në mungesë logjike, është kundër kohës, është kundër historisë, por jo se nuk ka peshë politike. Pra, unë e di që ka deputet që të opozitës shqiptare që janë lëvizjen e foltorës. Unë mendoj se ata janë atje disa për inerci, disa sepse kanë besuar tek ajo gjë, disa sepse mendojnë që ajo gjë mund të ketë një lloj suksesi. Ajo gjë do vërtetohet me kalimin e kohës, nuk mund të ketë kur sukses, por sot që flasim po, ne di Partia Demokratike. Kjo që drejton zoti Basha, kjo Partia Demokratike mund mos jetë faktori themelor në opozitë, por duke qenë e drejta, duke qenë e saktë, duke qenë në njëjtën vijë logjike me kohën dhe me historinë e gjërave, ajo do bëhet shumica që mund të rrëzojë zotin Rama. Ky është pretendimi. Kjo është objektivi, aspirata. Kjo është synimi, edhe unë di që gjërat e drejta në faqet dheut nuk humbin kur. Edhe kur janë, fillimisht pakicë, apo kur janë tek pull. Të gjitha përpjekjet e drejta kanë njësur nga pakicat. Pakica vjen gradualisht kur ka momente morali. Kjo se ka, do të dështoj dhe ajo. Unë mendoj që Partia Demokratike e ka moralin në duhur për të shumë. Pra, janë 10 deputet, nëse do janë 12, 18, 20, mund të jenë 30, 35, nuk din fund fare. Sepse është e drejta dhe e logjikshme. Tjetra është kundër kohës, kundër logjikës, kundër historisë. Dhe me qenë se jemi drejt fundit, një pyetje në lidhje me statutin, sepse duket sikur zoti Basha e ka cimentuar në një farë mënyre, le të themi, postin e tij, sepse për shembull nuk parashikohet dorëheqja e tij në rast të humbjes së zgjedhjeve. Është pyetje shumë e drejtë, edhe unë falenderoj shumë që e bën këtë pyetje, sepse ka një lloj shqetësimi në të gjithë ambientin opinionit publik shqiptar. Zoti Basha nuk ka folur, pra ne nuk kemi folur, Partia Demokratike nuk ka folur për një pikë statutore ku kryetari mban përgjegjësi apo jep drejtinë apo largohet në datën AB apo kur humb këto zgjedhje. Por shkak sepse kjo është çështje kulture politike. Në asnjë statut Partia Demokratike të bazë, Partia Demokratike flas, nuk flas për parti që mund dalin aty për aty hiqje vlerë parti, po parti normale, CDU-ja për shembull. Partia Kristian Demokrate Gjermane, Partia Demokristiane Italiane, Partia Liberal Demokrate Angleze, Partia Konservatore Angleze, Partia, ku diun, Partia Konservatore Spanjolle, Partia Konservatore Greqi, pra Demokracia e Greqi, nuk e kanë dhe nuk mund ta kenë statut që kryetari largohet kur humb zgjedhjet, sepse kjo është kultura politike. Pra, nuk mund të saksionohet si normë, sa mund të vjet normë kjo gjë që mandati kryetarit është 1 vit,
2 vjet, 4 vjet apo 2 mandate nga 4, apo kjo po. Por do rrejtja është çështje kulturë politike dhe ne do rrejtjim të instalojmë këtë kulturë politike që kurumë zëhet largohesh. Pra për këtë arsye nuk është bërë sepse nuk mund të bëhet imponim. Nëse do rrejtja nuk është akt vullneti personal, ndjenje përgjegjësie personale, është gjë kot ta sankcionosh me pika dhe me piketa. Kjo është praktika botërore, praktika më e mirë e botës është e tillë. Pra zoti Bashka, jo se po shmang përgjegjësinë, ai ka dhënë dorëgjën kur humbi 6 bashki. Pra, të jemi realist tani. Vjet pranë vitin 2022, zoti Bashka ka dhënë dorëgjën kur humbi zgjedhjet në 6 bashki. Apo jo, a dha? Edhe jo më dorëgjë, edhe jo më dhënë dorëgjë, edhe jo më dhënë dorëgjë kur humben kodin zgjedhje më dha parlamentare me radhë. Pra, nuk është çështja e kësaj. Nuk është çështja e shmangjes së përgjegjësia, është çështja e vendosjes së disa piketave parimore me vlerë të gjerë dhe të madhe, jo piketa sot për nesër, si gjithë këto vite. Zotë Zekti, faleminderit që ishin në studion e Report Televizion.